Nëse kthehet problem kryeministri për Shqipërinë apo cili do personazh, atëra ikën kryeministri, nuk shkatrohet Shqipëria. Pra ç'është kjo që ngrihet gjithandej, që po u përmend ke qeverisja dëmtohet Shqipëria. Jo mos zotrin, ne jemi kështu siç jemi. Dhe ndërkohë një media e lirë e cila është të pasigurt. Shqipëria jo nuk e tha njerëj. Shqipërinë nuk e ka thënë askush dhe e kanë thënë dhe parlament po do të them tani. Jo, çdo gjë e keni jashtë kontrollit. Po është një gjë që e kanë thënë të gjithë mediat. E kemi thënë edhe ne në parlament dhe në fund. Shqiptarët kanë një kod kulturor që jo vetëm nuk e prekin, jo vetëm nuk kanë punë me turistin, por respektojnë maksimum. Dhe Shqipëria është vendi më i sigurt për turistët. Dhe kjo ka dy gjëra që janë diferente me njëra tjetrën. Në lidhje me marrëveshjen, pasaj është dëmshme për imazhin e Shqipërisë. Do të jetë dëmshme kur të vinë. Krimi respekton turistët. Për cilin do? Po s'ka lidhje krimi me turistët, pasaj është një nuk shiko. Ky krimi që po diskutojmë ne. Nuk ka punë me turistët fare, më duket shqiptarët. Kur ka gjimnazin në Tiranë. Se nuk ka as punë. Prit ta përfundoj unë pasaj. Të zhvishnin. Mirë, pasaj i themi. Sot kalon 5 maj, është lule. Kudo? Po, tani, po është siguria publike, është e garantuar. Siguria publike e din. Don turizmin e ndjek dhe një paradoks. Unë të them për shembull Sardenjën. Sardenja është vendi më i frikshëm. Më i frikshëm edhe Sicilia, edhe se Napoli, edhe se sa pjesa e Puljas. Madje kur rrëmbenin njerëz, grupet kriminale te barinte e Sardenjës i fshihnin. Por aty ka një pakt të heshtur, litoralin e kontrollon industria e turizmit, dhe aty është një paqe apostolike që turistin askush nuk e bën. Imazhi më ndonjë më atë në pjesën malore. Është kjo do un ka pikë kundër presin dhe veshin. Ymi tem tjetër, prit ta përfundoj pak pasaj. Shqipërisë duke dashur godasin e Tiranës. E vetë me gjë që po i bëjmë Shqipërisë. Edhe deri bën e Tiranës Servin. Ta përfundoj pra pasaj. E trajtoni si kokën e Medu, më fal vetëm këtë. E trajtoni Ramën si kokën e Medu. Që kontrollon gjithçka, krimin, policinë, gjyqësorin, gjithçka dhe shkojnë e bëjnë Ramën mbret dhe thonë pse humbin. Ore më falë, Rama në 2013-ën, kur hoqi dorë nga doktori që e trajton dhe si gogol, dhe tha është një plak i mbaruar retorika e Ramës, kjo jo imja, atëherë fitoj zgjedhjet. Sepse njerëzit ju iku frika, kur e trajton të Ramën si diktator, Rama Berishën si diktator, nuk e mund të do. Ta mbaroj Saljanin, Tani shiko. Dhe pastaj tu ka dy gjëra se edhe këtë e kam dëgjuar dhe dua ta po nis nga kjo. Ore, jo çdo gjë që ndodh në Shqipëri bëhet fjalë për fitore apo për humbje të zgjedhjeve. Nuk është lere më hiqen, ne mund të kemi 1000 probleme. Këtu ne po diskutojmë për fakte dhe për zhvillimin e Shqipërisë dhe për një Shqipëri demokratike se si duhet jetë. Dhe që respektohet ligji, nuk ka rëndësi se nuk është licencë për të vjedhur, fitoi zgjedhjet dhe është mbretë do vjedhë. Po pra që është mbretë është problemi kryesor njëherë. Pra do të thotë që këtu nuk ka institucione që bëjnë kontrollin e balancën, që nuk ka kontroll pushtetit ekzekutiv dhe gjithçka i ka një njeri. Pra nuk është logjika këtu që po bëhet kjo se fitojmë ne, se nuk po e bëjmë ne këtë, po e bën Raj. Ne po diskutojmë për dëmtimin e imazhit, dhe meqense tezë kryesore Rama ka dëmtimin e imazhit, po ja u them, val, po e bën Raj, po që jeni ju, i gjithë brumi që kanë gatuar Raj, nuk ka lidhje fare se ne. Si s'ka lidhje më? E ke të syrin atë gazetarin atë? Në supermandim. Dakor, po thuaj pasaj që mos publika i ka marr ato frekuenca, pse mos e përmendim. Ai zotria i jep intervista vetëm atje. Nuk është gjë e mirë, po ju them, nuk ka dhënë vetëm atje. Tani çfarë t'ju them unë, vetëm ai e merr. Po jo, më vetëm ai e merr. Vetëm ai krijon aftësi pra. Tani më lër ta përfundoj, lutem, pra pasaj ndryshoj. Tani ti e di që unë e di që ti e di, kështu që hajde lejmë me bëjmë sikur. Jo, nuk është se këto shiko. Nëse ka një gjë në debatin publik që bëhet, është kjo që thua, unë e di ti e di. Nuk po e relativizoj, jo, o Ervin. Kjo është, po ma lër ta përfundoj apo se do ti me debat. Po çfarë themi? Hajde ta themi edhe këtë. Po, e vetmja media që krijon hapësirë është syri. Po, hajde ti shkruaj tani ne këtu te kjo. Po me çfarë po hyn pa çfarë them? Nuk do doja të mediat e tjera të na përdorin. Po cilin do televizion tani? Do ta bëjmë këtu të dy. Jo, më jo. Të lutem se ti je gazetar. Do të themi një pyetje. Ta kesh ndihmuar këtë kompleks. Jo, di, nuk është turbo, është ky kompleksi që është tu. Po, këtu janë mediat kapra. Do të bëjmë një provë ne të dy tani. Ti shkruash, po e di fare. Ai se je gazetar dhe ke një mundësi ku ta publikosh, edhe do të kthej përgjigje. Po le tani mos e bëjmë këtë kështu. Po, një problem tjetër thelësor që kishte kapur ai. Kapura dhe ti vjen këtu dhe kudo do të thuaj diçka? Dhe ç'është e vërtet ajo që tha ai zotria atje? Dhe që dim ne, që këtu problemi madh është nuk është kjo liri e madhe e shprehjes, po tani. Burimet. Dhe tani, hajde marrim një gjë, dhe themi,
Ja ta bëjmë tani provë me qenë. Ju jeni gazetar. Burimet e atij zotëris. Ta shkruajmë aty dhe ta shofsh do të përgjigjet apo jo. Kush janë burimet e atij zotëris më? Ai sulmon drejtësinë në Shqipëri, ai. Ja ja ta them unë prit mos e të me këto tani se mos bëjmë debat. Burime, jo jo ta them unë tani. Po jo më kur ta mbaroj unë pasaj kur e di. Baba Ramo, kur sulmon drejtësinë në Shqipëri, zotëri pasaj e bëjmë me këtë se reforma shkruaj atje. Ai ka hequr detingu, jo më jo, jo. Ai me burime. Tu hop atje atje te bëjmë një vep. Prit ta mbyll unë vëlla, pasaj merr. Un po të ja do t'i them unë burime, se do ta marr gjithçka që thuhet. Burimet janë këto. Fabrizio Lisi, ish general i Guarda di Financias, njëri që ka fitu 30.000 metra toktu, intervist. Burim është ishë zëvëndës kryeministri, njëri u mi afërt i Edi Ramos, një prej turpëve të Edi Ramos, që është arratisur sot dhe ka ikë në fund botës dhe nuk përbalat me drejtësinë. Që dela atje e thot ne kemi pasur projekt ekonomik për kanabizimin e Shqipëris, që dhe i është po kaqë përgjegjës, po ndërko bëm përgjegjës ta, se ja këto janë burimet. Burimet, di kush është, burim ishte dalema, një hipokrizit tjetër, fliste atje për Marxin, se i kështë e kap shumë mirë dokumentari, dite fliste atje për jo në i vlerë të paras, për proletariatin, ndërko këtu vinde bënde para me këto që quen këto bitcoina e kompani dhe ishte i lidhje tjetër me qeverin. Për këto përflasim në shqecimi që ka Shqipria dhe sot nëse ka një dëm që i bëtë Shqipris për imajin, me qenë se flasim për imajin, është kjo. Gjithë bota edhe ne këtu që shumë shqiptarë nuk kanë qenë, e mban edhe e mban i mëndë dhe ju se si ishte Lampedusa ku ishin këto kampet më përpara. Të gjithë bizneset u shkatruan të turizmit, të gjithë qytetarët lokale atje donën dhe thanë që na shkatruan bizneset për shkak se të gjithë këta fatkeq po i quaj emigrantë të cilët përfundojnë në ato kampe, dilnin edhe u rrit gjendja e kriminalitetit dhe u bë skandal në një prej vendeve më të bukur aty Italis, dhe u gjeti zgjidhje tani që me qenë se tash mangim nga Italia, se këta nuk e pranoj dotu, nëse e duam Shqiprinë, ne, zotrinë, ne duhet ta duam Shqiprinë para të gjithëve, dhe nuk është Italia më mirë se sa Shqipria në raport me bukurit natyrore apo me njerëzit që jetojnë këtu, se nuk janë dele shqiptarët. Edhe në këtë raport dhe duhet themi që po, problemet që ke ti përbaloj ti atje, dhe jo, jeshti nga Lampedusa dhe na i sjell ne këtu në Shqipëri, që ne nuk bajmë dot brekët tona se po vritet krimi me pica. Dhe këtë të njëjtën gjë po them unë këtu tani, e ka thënë ky njeriu pas teje që quhet Edi Rama, që doli pas mbledhjes Partisë Socialiste të grupit edhe tha, ky vend tha për Shqipërinë, se mbajt nga fjala politikane, ky vend tha Edi Rama për Shqipërinë, nuk ka për të bërë tha asnjëherë një fushë mbetjeve të vendeve tjera, të vendeve të fuqishme. Dhe 2 vjet pasi e tha këtë, për këto interesa që thoni ju, se nuk është kaq i zoti ky, mos i thoni si e ka bërë. Ja pra, me Melonin krijoi kontakt duke i dhënë gjatrin. Me këtë sa ishuj ka Greqia, ka një 3500 ishuj? 6000 me gjithë papanuarit edhe të vegjël. Dini ju t'japin në një ishull çeveria e Greqisë këtu, sikur ta ketë çuar. Një kemi ne, tek kemi ne. Ishullin e Sazanit. Ervin. Ky e negocion ta japi Shqipërinë sikur e ka pronë vetë për llogarit personale. Retorik politike tani. Jo, nuk jam retorik fare, këto janë fakte. Ore, si ka mundësi zotrin që një ishull që kemi ne, nëse që nga zhvillim, ajo nuk duhet bërë, po mirë më mirë, ore, nuk duhet bërë kjo logjika kështu. Po merrim me faktet mos zotrin, o vllah, të merrim me faktet. Ky është qendrimi. Po s'esh retorik, un jam duke u marr gjatë gjithkohës me fakte reale, të cilat bëjnë atë që duhet do të Shqipëri ose jo. Ta bëjmë një debat konceptual. Ta bëjmë me koncepte më vere. Nesër do jesh në pushtet. Po. Do të bjeri i lartë qoftë, një smundje, një pandemi, një tërmetë si që kanë rënë. Vetëm do i përbaloshti? Kjo historia që Italia të bëjë qëfar doja tje, se ne shofim me nderën tani do të ndjekim, jo, do të ndjekim, prit, do të ndjekim me Gjini Ramos, tani që thot, prit, se do të ndjek, e di që do të ndjek, tani Edi Rama, ky që thot që në rast e pandemie, prit se do të ndjek me Gjikën, unë tani që do të bëja, Edi Rama, si kryeministër i Republikës Shqipëris, ku ndodhi çështja e pandemis, doli, prit një sekund që po të ndjek ty në argument, do zotre, doli, a doli po ky kryeministri Shqipëris, i që emrin, dhe kryeministri Shqipëris në kohën e pandemis, e bëri copë bashkimin e Europian edhe Italin, se tha nuk në ndimuan me vaksinat. Dhe bëri shumë mirë. Tani, do një të them tjetër në urë. Dhe bëri shumë mirë. Qa bëri Rama për të bërë prap gjasme i nevojshëm kohën e pandemis? Qoj, disa që ishin këshu, që e quen këta pompist të naftos, në profesionet të nderuara, i veshë si infermier,
dhe i çoi atje në Itali dhe bëri lajm gjithandej. Mos me të. Si mos, po ta ka thënë prapë media italiane zotëri, si mos. Po m'fal se unë tre. Po çfuga për Shqipërinë nuk bën dot këto do mbaj ata atje. Po tre prej tyre i njoh janë kanë mbaruar për infermierin. Po mirë, ata mund të jeni infermier, unë po them për atë pompistin. Po s'kam gjë me infermierët turma. Po si tani kjo? Mes këtyre, mes infermierëve ishte një pompist, një çoban, edhe një një lavazhier. Çfarë ti bën me kësaj tani? Si të stoqi që ti solli. Po mirë, pra ja këto është, pra Shqipëria, ky servilizmi i Shqipërisë zotëri, që do që të bëhet sikur është qendra botës, kur nuk mban dot pantallonat e veta dhe i ka deportuar krimin në nivelet më të larta. E bëni ju, o zotëri, se jo. E bëni ju, o. Doni t'ju them tjetër, jo, jo, nuk e bëjmë ne jo. Duke bërë të madhe çdo gjë që bën Rama, o zotëri, jo. E bëni si do të them gjë se kam respekt, do të them gjë. Në Ramës i intereson. Jam jon, e di kjo ndjeshmëria për tjerët si është. Se kam respekt dhe për ju, po ja po ja u them për gjithë, edhe këtu është edhe duke futur edhe veten. Ore, ne nuk kemi ndjeshmëri, këtu vdiqen 9 persona. 9 persona dhe policia i gjeti mbas një 3 orësh atje në grykën e kulturës, emigrant. Edhe këtu u bë si lajm kalimtar se s'do t'ja di njerëj këtu, po nuk ka ku diun klikim apo kështu. Ku ka ndjeshmëri njerëzore këtu? Ishin tuaj, zëre sikur vdiqën bakti. Jam dakord. Ne jemi ne fat të keq si shoqëri dhe po them për elitën. Avokati doktorit UBB. Po jo se nuk ajo se ajo është komplet tjetër. Ajo është komplet tjetër. Po ju politika e keni këtë. Jo, më edhe ne mund ta kemi problem, por edhe shoqëria, meqense jemi te emigrantët, ne këtu e kemi portë, e kemi han pa portë, më hynë dhe dalin si të dun. Dhe nëse do të ndodhë kjo e gjadri, do të jemi prapë këtu, do të bëjmë të debat, dhe do të shikoni se sa kapacitet kemi ne që perimetrin aty rreth rrotull, kur të dalin ata të ruashti nga gjendja kriminalitetit, kjo është për hapi panikutën, të ruashti, jo me është vërtet, hapen Lampedusa, pra shife, kemi mundësine, po që se kam për të qëndruar, këtu do jemi prapë dhe jam bajeni se do duat të kemë për rekord si që kam tërë. Do ikin, po që, ja pra po ja u them, po që se ka, keni... Kështu s'ka rëzik, jam atë gjokë, do ikin ata, malë zi, jam atë gjokë, po që se ka për të mbetur, nëse vinë 3.000 muaj si shtonë këta që do përdorin, 3.000, procesime në muaj, edhe do mbeten aty më shumë se sa, se po e le gjysma që ti jem brënda, këtu do jemi prapë. A ka rëzik për Shqipërinë? Po pa tjetër vëlla, do dalim gjithë ata, se çamë ndonjë ka kapacitet Shqipëria për të menaxhuar ata. Aty do i kesh, aty rreth rrotull.